Është ora 3 e mëngjesit. Asgjë nuk lëviz në rrugët e Prishtinës. Vetëm këta hapa të përshpejtuar thyejnë heshtjen. Ky është Skëndera Gushaj, një furtar nga fshati Gjonaj i Hasit të Prizrenit. Ai i pari hap furën e tij afër rrugës C në kryeqytet. Më vonë, ati i bashkon edhe dy djemtë e tij dhe një punëtor. 48 vjeçari ka 2 vjet që ka hapur këtë biznes. Ai tregon se fillimi i pandemisë së koronavirusit në muajin mars e gjeti të papërgatitur. Vështirë kon fillimi i pandemisë, nuk ka filluar atëherë kon më vështirë. Unë mosët më të moja për lëvizjen e qytetarëve dhe jemi kon më të papërgatitur tash në këtë fazën e dytë, jemi kon më të përgatitur në rrugë më mirë, pastaj edhe furra e tij punon me orar të shkurtuar si pasojë ndalimit të lëvizjes së lirë, si mas mbrojtëse nga koronavirusi. Aromi ka pas. Po do koha, lo, po tash po pres më bëu më mirë. Inshallah hiqet kjo pandemia dhe fillojnë gjonet më stabilizuar. Disa qindra metra më larg në lagjën Ulpiana, tre punëtorë kanë dalë për të pastruar parkun në vendin që njihet si Te Fontana. Është ora 8 e mëngjesit. Beqir Lahi ka 15 vjet që e bën këtë punë. Si pasojë mbylljes së hershme të lokaleve, këto urse shfrytëzohen nga banorët për t'u takuar. Këto ka dalë qytetarët më relaksuar, pije, mashon pije, shëso kese, qipsave, pas përësit, që shënë përësit të njëzit, një po, ne jemi qash për kushtumë, që dojnë në pastru këtë vend më të melon në gjendje që gjatë, edhe pastrujnë. Për mua, nuk ka qenë për të letë dhe për gjdo ditë, në që ku pandemijën punë, po, dhe kemi obligim, pikë spore, po në njës e obligim, po orë të gjithë dhe tyra se me këtë punë e mojë familjen. Këtë e mojën mendjen dhe shtë punë, këtë e mojën mendjen, këtë pandemija, më zotin arrujt, po helmëme, po helmëme shëshnin, po helmëme familjen, e kjo ka qenë, ka qenë me zërshme, ka qenë me zërshme, jo pa këpësho me zërshme. Në gjithë të tofë, morat mirë po që. Jo, fandit, që si ka lutë, ma po mirë, fandit, mirë, jo. Fandit, shumë për respektin. Kanë kaluar disa orë që kur Skëndera Gushaj filloj punën në furën e ti. Bukë që është në pak ma herë, ta është në gati, jenë pjekë për filloj me hekën. Buka e nëzet është gati për banorët e lagjës. Për dalim nga fura, qendra mjekësisë urgjente në Prishtinë nuk mbyllet kur. Këtu, telefoni nuk pushon asnjëherë. Qytetarët kërkojnë ndihmën e mjekëve. Ndihma shpëtur në ne. Mjekja Flora Haruni bashkë me infermierin që drejton autoambulancën dhe një infermiere nisen duke ditur vetëm destinacionin, por jo edhe çfarë i pret. Të të zëna lajdini na pret pola. Është ora 11 dhe trafiku në këtë orë është i ngarkuar. Pas 15 minutash, autoambulanca arrin në shtëpinë e pacientit. Një 86 vjeçar ka nevojë për ndihmën e tyre. Që nga muaj mars, kur në Kosovë shënuan rastet e para me koronavirus, ky ekip më së shumti ka trajtuar persona të infektuar me COVID-19. Kemi pas rastet shumëta, kemi pas problematiket shumëta, komunikacioni i dendur, derisa kemi orte rasti. Ata që kanë qenë veç me ethe temperatur, plok shti, i kemi trajtu në shpe, në qovë se kam pas saturimin për shembol 86, atëherë kemi pas të arsyshme për me transportu ose në klinikën e pulmologjisë, ose në klinikën infektive, varësisht.
Më shumë se 1300 persona kanë vdekur në Kosovë si pasoj infektimit me COVID-19 deri më 27 dhjetor. Prej tyre, 25 kanë qenë punëtor shëndetësor. Shumë nga mjekët që u infektuan gjatë punës e bartën virusin edhe të familjarët. Një frikë të tillë e kishte edhe mjekja Flora Haruni, nën e një djali. Veç unë si doktoresh edhe një infermiere jemi të pa infektuar, kurse të tjerët e kanë kaluë COVID-19. Gjithmonë jemi konë vjen e partë frontit edhe gjithmonë i kemi shërbyj pacientave. Me shpejtësi, autoambulanca e dërgon pacientin për trajtim të mëtejshëm. Në orën 20, fillon orari ndalim qarkullimit për shkak të pandemisë. Policia, Donjeta Avdiaj dhe dy kolegë të saj kanë për detyrë të patrullojnë rrugët në zonën qendër të kryeqytetit. Prej rastit parë në COVID në Kosovë, kam qenë shumë e gatshme me punu edhe mi përkushtu çdo punë që na ka delegu institucioni për me punu rreth pandemisë, rreth menaxhimit pandemisë dhe kam bërë me shumë dëshirë. Prej gjysmës së marsi deri më 16 dhjetor, në Kosovë kanë vdekur 13 polic nga koronavirusi. Gjatë gjithë kohës kemi qenë të rrezikuar prej COVID-it, për shkak se kemi pas kontakt me njerëz për cilët nuk kemi pas informata nëse janë të infektuar me COVID. Mirënama. Fikë motorin të lutna. Më nësh libre dhe në kjeret edhe jeni. Cilë është arsyeja që ke dalë në këtë kohë? Gjatë kohës së pandemisë, policët kanë punuar me orar të zgjatur nga 8 në 12 orë. Ndaj çdo qytetari jemi mundu me qenë mirë kuptues edhe mi kuptu edhe ata se izolimi ka qenë i vështirë për ta, mirë po jemi mundu që me zbatu ligjin ashtu që shna u ka kërku. Mos dhe lashtë orarit, se 200 orë është i kjeta. Matëm një.